Nesër në Vinci do të fillojmë të përgatitemi për festën e të korrurave. Kam dëgjuar se Leo me grupin e tij janë ofruar vullnetarisht për gatimin e banketit. As kam ndërmendja lo këto ndër Leos. Do të jem unë ajo që do ta përgatis. E çfarë ke në mendje? Në mendje kam një banket që do të lërgoj hapur të gjithë qytetin. Ishte një natë e gjatë, por ja vlejti. Kam përgatitur një banket të mrekullueshëm. Në të vërtet, ata që e bën të mundur këtë gjë ishim ne. Po përse e gatuam gjatë gjithë natës? Banketi do edhe 6 orë që të filloj. Duhet ju a shpjegoj të gjithve? Duke gatuar natën, ne i dogjëm Leos kohën. E mbi të gjitha nuk i lam asgjë për të gatuar ati. Hej, shikoni, sa e çuditshme, është dikush te tenda e banketit. Them se e di se për kë bëhet fjalë. Ja ku erdhen edhe heronjë tanë, madje edhe të sapoquar. Sa keq më vjen që jeni shumë bërë. Por çfarë po bëni këtu? Banketi do të filloj pas 6 orësh. Edhe ne duhet të përgatisim ushqimin. Mos u shqetësoni. Siç po e shikoni, për të kemi menduar ne. Na takonte ne ta përgatisnim këtë vit banketin. E po mirë, rehatohu e dashur, nga që ju erdhët vonë, duhet të merreni me ato pak ushqime që kanë mbetur. Do të thuash që i keni harxuar të gjithë furnizimin. Kjo patate është pothuajse e plot. Dakord, e pranojmë sfidën. Do të gatuajmë me këto mbetjet dhe fitoft më i miri. Edhe unë ju uroj fat të mbar, keni nevojë për të. Po tani çfarë do të bëjmë? Kemi vetëm këto mbetje. Si do të dalim për para të gjithve? Mos u shqetëso, sepse Laura e ka shpërdoruar ushqimin e mirë duke e hedhur tek mbeturina. Dhe si pas teje ne duhet të shfaqim të gjithë kreativitetin ton? Forca, le të shohim pak se çfarë gjëje të mirë mund të gatuajmë. Gjethe rushi. Mendoj se me këto mund të bëjmë një super japrak të shishëm vegetarian. Tilio, gjej të gjitha patatet që mundesh. Do të bëjmë një pure kremoze fantastike. Shikoni, Laura ka lënë këtë rushin paksa të shtypur, por unë do bëj një ëmbëlsirë të shishme me të. Miell, ujë, vez. Tilio, ma jep pak shkopin e petës për të hapur brumin e makaronave. Asparagët i kalova në avull, jam pothuajse gati. Ka lëshuar një aromë fantastike. Kripën, Gjokonda. Ja të keke, mos e ka parë ndonjëri qumshtin? Receta ime ka dalë shishme. Oh, Lorenzo, por nëse e provon gjatë gjithë kohës, nuk do të mbetet asgjë për të tjerë. Tani na mbetet vetëm për të pjekur lazanjën. Mesdit, le të filloj festa. Është pothuajse mesdit dhe askush nuk duket që të vijë. E çuditshme. Pra njerëzit sa po mbritën, por janë duke shkuar të gjithë tek tavolina e Leos. Si ka mundësi kjo? Të mrekullueshëm këta japrak me gjethe rushi. Edhe kjo lazanja me asparagu në avuj është shumë e shishme. Kjo është festa më e mirë të korrurave për këtë vit. Gëzuar! Gëzuar! Fituam! Më duket se edhe kësaj radhe fitoj Leo. E po, duhet aftësi që të fitosh me mbetjet e ushqimeve. E po, dije i këj mua bet, e dije që këshu do përfundon të. A do të mbyll një gojë?